dorë si kuna. Shqoni, a i mund do shta mos ta quaj zajednicë, të lene jam në tjetër, por nëse fitet për autonomi, për sërbet lokal, në Kosovë, atëherë për shakim bëhet fjallë. Me momentin që flitet për një autonomi, për një etnitet në Kosovë, atëherë kemi të bëjmë një bashkësi komunave serbe që mund të quash ndesh zajednic, ndesh veçeverisje, ndesh. Marrëveshja e Orit e garanton këto, apo thoni sipas juri zoti Çelaj, e keni pa marrëveshjen e Orit. Pika në vetë gazimi. Po ju dini, e tiri ato dy pika të famshme në marrëveshjen e Orit dhe në fakt realisht ai vetë menaxhimi, që ende nuk e dimë se çfarë do thotë menaxhimi, pa e pa drafta, pa e pa dokumentin. Edhe çka është më e keqja, Fidan, tër bashkësia ndërkombëtare, të gjithë, edhe partitë politike, kemi kërkuar që Kryeministri Kutit të hartoj, të filloj të hartoj një draft. Ta kemi një draft të polës kosovore. Ju e pot, pas këthibit nga Amerika të presidentës, ajo i ftoj liderat opozitor, dhe publikisht dori që tha ne duhet filloj martimin një drastatuti. Dhe që ka ndodhe, duhet këtë diska tjetër. Me atë shpejtësi, pasukur që është një loj lufte në mes të kryeministit dhe presidentës. A besoni që është një loj lufte? Ose një loj. Është një loj lufte, ose një loj e fleshtë. Njëra për tyre është. Pikrës të këto, se përbes, zëti Sole, për shumë zhvillimim ka dalë pak një mendë që dhe mas këthimi i presidentës, edhe nuk është përmenë asë të një ditëve në asë një medë që argument, se nështë asë gjithë fokusi edhe ndërdhia që kryministri është asë që vendosë dhe presidenti ashtë dhe të mërmëmajtë po pozitën, po ke, mas ju këti presidenti apë Amerike i ftoj partitë opozitare. I ftoj partitë politike dhe e pat një prononcim në njërën prej nërë të këmë duke nëse nuk e bëjë. Po, nërë të këmë. Po, dhe deklaroj që Polna Kosovore do të filloj të draftoj një dokument për bashkësin ose për asacionin. Dhe që ka ndodhe? Pra, është mjaftë e qudeshme. Si komentoni heshtën e gjithë edhe presidentës pas marveshës? Ose pak të di që presidentja me kushtetut roli presidentës është unifikus, unitar, pak të në peshomi. A konzironi që nëse jo zoti Kurti, pak të në presidentja është dash me dojlë, mi dhonë disa mesajën ashtashtu, kështu të këdume ndaj qytetarve, pashka këtë një teme cëla pej 2013 dhe dheri sot, ju kam bo, bo një farë shabloni, standarde evropiane dhe asacioni. Po me vetë faktin që presidentja, tha e kam lizuar në detaje, dhe nuk jam e sigur se është në pajdem me kushtetutën e ju. Pra, është një loj qarjen mes raporteve të presidentës dhe kryminit, unë mendoj, për shkak se, si duket, presidentja është në outgate, si duket, s'po këtë është për shtypja ime. Dhe ajo është duke heshtur, nuk di se s'o ka qenë involuar në tërë këtë loj, mirë po, qartas po shihet që ekziston një lojqarjen mes raporteve të presidentës dhe të kryeministrisë. A, zoti Çelaj, po këthejemi pak edhe të zhvillimit të ku shqiton, me një armas këthimit ose marveshës, edhe pse refuzoj mas Bruxellit, Serbia pardje zyrtarisht e shpërboni qeverinë. Qka të të kjo? E pritur, shumë heret, presidenti i Serbisë ka deklaruar që nëse ka nevoj që të blej kohë, do të shpallit zjedhët. Dhe ju e dini që shpallit zjedhëve, pas taj dhejt e formimit që visë janë disa muaj, dhe a i ka thënë, që në interesin nësë është, në interesin e Serbisë, njëra e vete për të blerë kohë do tjetë shpallet e zjedhe dhe pas taj themelimi, krijimi, qeverisë rejë. Pra dhe daj ka thëmë të shkojnë diku një 90 djeta për me shumë. Pra unë po e sha që është një taktikë që realisht përdorën politikë, për të ikur obligimeve që i marrin. Mirë po, a shka është brengosë? A është këtë aronë që asacioni nuk bjenë dëshme kushtetutën, nuk është në dëmë të Kosovës, dërgimi në zgjedje, bleri ako, të i ditë që tashme njerë vitë një dhe kena zgjedhën Amerikë, edhe në bashkim Evropian, edhe në venet Kosovër të bëjesi në zgjedjet, a në në kuptu që shkum janë zgjedje Serbisë, kjo marveshë është në favor të Kosovës, edhe nuk është ashtu që është asët kërë që kje jemi është me mirë, se juve do keme nëshu, të one nuk përnëshun, të ju konë konsistent, të one unë jem konsistent, a i përshkon në zjedje, në kone ju, ju në shkun zjedje, a ju konë konsistent. Alen, a mund të letëzot kështu, shkun mi janë zjedje, të në ngeza konsistencës Aleksandrë Vujicic, që marveshje është në favor të Kosovës. Ose nuk është marveshje cilën e prekë Serbia. Në fakt, unë më shumë e shumë me ato veprimet që janë të ndohë në gjeopolitikë, realisht lufta në Ukrajinë, prap lufta në lindjen e mesme, Izraelin me Palestinën, çështja tash edhe e përfshirjes së Hezbollahut nga Libani në luftime atje, çështja e jemenve. Po, kemi veçantë zgjuar. Po, në fakt po e lidhem me këtë, meqense ajo është një kartë me cilën është duke luar presidenti i Serbisë, duke shpresuar, duke rudur se mos po ndodhet diçka tjetër, ndonjë agresion i Kinës ndoshta në Tajvan, ku më vërtet pastaj Kosova do të ishte një e harruar krejt. Dhe u mendon një lojë politike, mirë, por nuk jam i sigurt. Nuk jam i sigurt që kjo është duke bërë për shkak se ndoshta stacioni nuk i konvenon Serbisë. Në fakt, Serbisë nuk i konvenon asnjë lloj asociacioni. Serbisë i konvenon që të ketë razira në veri. Kjo është e qartë. Serbia është promotori i gjitha veprimeve destabilizuese në veri. Dhe çfarëdo
marveshët që arrijet shkonë në dam të Serbisë.